Ose për shanset që një personi ekstremeve në politikën amerikane të mund të zgjidhet president. Shiko, është një gjë që një outsiders si që ishte për shtemi Trumpi në botën e politikës të shkundi elektoratin dhe të marë pushtetin, si që ndodhi. Dhe tjetër gjë është një, si tu është një person që është në politik, ka bërë karirë në politik dhe është në ekstremin e majtë në këtë rast, si që ishte si Bernie Sanders, të arrinë të bëndë këtë shkundjes. Pse? Nuk do besoja të kë suksesi Bernie Sandersit, sepse fundit e gjitha ndodhë një teren kulturor dhe po të shikojmë vlerat e kulturës amerikane janë tipikisht si tu është liberale djathta për themi, ose konservatore në qështjet sociale. Dhe ideja është që një kandidat që si tu është sjell socializmin Amerikë, socializmin si që Sanders i premtoj të asilte, nuk do kishte shanse në atë teren kulturor, pra që të mund të merte shumicën e nevojshme. Të gjukoj unë, ndërkoj që po themi Trumpi, kishte tjetër... Ju lutem, kush është mbas në backstage, ju lutem, uleni pak zërin, sepse dëgjoni në studio, ju lutem, do me thënë, të gjitha bisedat hynë në studio, kështu që pak qetësi për respektet të ftuare. Po, zoti Mile. Ndërkoj që po të shohim Trumpin, Trumpin në një farë mënyre solli, ose ishte një lloj eksperimenti, do të thoja, pra në këtë mainstreamin politik të Shteteve të Bashkuara, sigurisht elektorati mund të ketë qenë i lodhur pas edhe i zhgënjur ndoshta nga administratat e mëparshme, nga Obama, nga nuk e di Bushi, me radhë. Pra kanë prodhuar ato efektet e pakënaqësisë që është tipike në fakt në modernitet. Dhe në një vend si Shtetet e Bashkuara mund si thosh manifestohet politikisht dhe me Trumpin vjen një energji e re, pa çka se mund të çojë drejt të panjohurës, siç në fund fundit e çoi Shtetet e Bashkuara në procese që pastaj u gjykuan shpesh edhe ashpër. Por në fund fundit është një ndryshim, njerëzit shpesh duan ndryshim, duan një gjë që si më thon të thotë që ka një gjë të re që mund të vi, ka një rrugë tjetër. Ndërkohë që Bernie Sanders nuk është e re, thjesht është një ekstrem i një spektri politik gjatë ekzistues.